brenda shtëpisë Big Brother e shijova si eksperiencë, pavarësisht se ishte e shkurtër, por le të themi u bëre pjesë e pagëzimit të dashurisë midis Luizit edhe Kiarës. Nga jashtë çfarë komentesh more? Komentet më të mira. Unë gjithmonë sinqerisht asnjëherë në Instagram dhe në çdo edhe në faqen time gjithmonë komente të mira kam. Edhe para se më dal me këndu aty. Sinqerisht. Po e them ne që në fillim që ti merr shumë dashuri nga njerëzit. Kjo është vërtet. Por që entuziazmove sepse ky është një moment ku njerëzit janë shumë të fokusuar tek loja dhe po. Të bësh pjesë e Big Brotherit në atë pikë kulmore, mendoj që të vënë vëmendje ekstra të njerëzve, edhe më shumë. Duat. Tani të rritur numri kërkesave për dasma, pret që kjo verë të jetë më nxehtë për ty se zakonisht. Shikoj, dasma kam pasur gjithmonë, patjetër. Dasma dhe në koncerte unë pun kam. Ja për ja. Kam shumë vite që. Kështu që është. Ka pas intensitet më tepër. Vërtet e ke? Po. Ka pasur. Po ne marrim më sa. Mund të bash, po. Sigurisht se ka lodhjen e vet. Gjithsesi, kjo ka limitin e vet. Po, patjetër. Ke kënduar për, le të themi, për dasmën e Luizit dhe Shqipëria, po çmendet për Luizin, kështu që mendoj ka patur impaktin e vet. Nëse më përpara ke patur komente shumë të mira në rrjetet e tua sociale, mendoj që tani do jenë dyndur. Sinqerisht, po, një ditë fokusova duke parë, ne s'kemi shumë kohë se merrem me punë. E kemi shumë të ngarkuar ditën. Edhe po i shikoj aq sa mundja. Absolutisht asnjë koment negativ, të gjitha pozitive. Edhe kjo është kënaqësia që merr këngëtari.